Mbrëmja e sot me ka nisur me debate të forta dhe me diskutime mes banorëve, shka kanë qenë debatet e shumta që kanë ndodhur gjatë kësaj jave. Efi dhe siç konkurrentja e përputhen ka reaguar me ton të ashpër ndaj Kevin Akthellës dhe Luis Zellit, pasi këta të fundit edhe kanë ofenduar Efin. Komenti i Efit ka qenë i prerë duke u shprehur se më vjen turp që janë pjesë e këtij formati me të tillë konkurrent. Unë nuk e di se çfarë masë do të marr vllai i madh karshi kësaj situate, pasi unë jo vetëm që nuk e toleroj, por edhe do të reagoj ndaj kësaj situate. Çuditërisht, Kevina e ka kaluar me të qeshur këtë situatë, ndërsa Luizi nuk ka reaguar fare.